data të fiksuara, të prenotuara deri në 2024. Ky është sukses, Luis. Absolutisht shqipo, kjo është tani. Nëse kjo të lumturon se ti je artist, je këngëtar, këtë besoj se kërkoj. Kjo është siç e thon, kjo për këtë jam mirënjohës stafit që më ka marrë në menaxhim, që është topi, që e them, s'kam se, domethënë, po e them edhe që ta dinë se dolën shumë menaxher, po thjesht është vetëm një dhe është vetëm një gocë e cila merret me këtë, e cilën e du fort, edhe Petrina. Petrina dhe un realisht nuk e di, thot nuk do ta them thot se mos ngarkoj thot, se i kam un gjithë data thot janë vërtet shumë. Dhe përveç koncerteve janë edhe projekte tjera, film etj. Që do bën bashkëpunime. Edhe të urojmë shumë suksese. Po, besoj se për një këngëtar kjo është. Se kemi pak sekonda, Arjot, të lutem ndjes, po, se ka një gjë të rëndësishme që do ta diskutojmë pas pak. Në tuaj. Dua të pyes vetëm sa e vërtet është, e ka thënë, mos gabojmë në emision, zëvendës ministri i ekonomisë Besart Kadia ka thënë që të ka takuar po, në Top Channel dhe ti ke thënë që Benet Beci e fitoi Shkodrën prej teje. Unë i kam thënë po, Besartit jo. Po, nuk është e vërtet? Si është e vërtet? Besarti ishte me mua tek ashensori dhe u afrua. A, ndjes, më fal. Yes. Ka thënë, të ka thënë ty, të ka thënë ai ty që e ka fituar prej teje. Po. Ndjes, okay. Ai më tha mua, ishte duke ardhur në studio, mos gaboj, ishte një emision. Unë isha poshtë me Petrinën tek ashensori dhe u afru dhe tha, "O Luizi, mlla dorën." Po. Urime, ta bëjmë foto, tha. I thash, po e bëjmë, i thash, unë tukë e qesh, po mos e posto. Jo, tha, se po ta posto që i thash, bëhesh ministrë, nuk e ma zëvëns ministrë, unë tukë e qesh. Ti po qesh, tha, po unë po ta them, tha, që Viktoria...